Mirë, mbetemi në Europë dhe do të flasim për Zvicrën, shtet i cili në raport me situatat e krijuara në vende të tjera, të paktën në aspektin mediatik, ka raportuar një situatë më të qëndrueshme. Zvicra aktualisht numëron thuajse 30.000 të infektuar në numrin total që prej nisjes pandemisë. Atje numërohen 1737 jetë të ndara dhe nga i gjithë totalit të infektuarve raportohen 23.100 të shëruar. Por çfarë po ndodh vërtet në Zvicër? Çfarë masash janë marrë dhe çfarë pritet në vijim të paktën për javët apo muajt e verës? Ne kemi në komunikim të drejtë për drejtë Përparim Avdilin, deputet në Zyrih, për të biseduar dhe për të kuptuar më mirë se çfarë po ndodh vërtet në Zvicër. Përparim, mirëmbrëma, përshëndes, faleminderit që jemi ne. Përshëndetje, mirëmbrëma dhe faleminderit gjithashtu. Referuar shifrave zyrtare në Zvicër, Përparim, nuk është se ka pak të infektuar, por në raport me shtetet dhe situatat e krijuara në vendet e tjera të Evropës, Zvicra duket se e ka nën kontroll situatën, apo jo? Çfarë mund të themi? Po, besoj gjithashtu që mund të thuhet lirisht që Zvicra ka nën kontroll situatën. Natyrisht edhe numri 30.000 të infektuarve nuk është i vogël, edhe me diku pak se 1.500 të vdekur, natyrisht që është shqetësues, mirë po lirisht mund të thotë që tani më Zvicra ka nën kontroll situatën, me që ditë për ditë po zvoglohet edhe numri i ri të infektuarve. Kështu që masat që ndërmarri qeveria e Zvicrës qendrore tregon sukses, edhe tani po fillojnë që të rihapin pra pikërisht shoqërinë, tregun, bizneset, sepse masat e ndërmarra kishin sukses dhe e kanë në kontroll situatën. Edhe pse normalisht që duhet patjetër të ndjeken udhëzimet e Ministrisë së Shëndetësisë në aspektin e distancës, të maskave, edhe pse nuk janë të detyrueshme, mirë po prapë se prapë duhet të respektohen ato. Do të pyes për disa tema, disa çështje Përparim, po ndërkohë pyetjen e radhës dua të ta drejtoj për atë se çfarë thon specialistët, ekspertët, epidemiologët apo ata që punojnë në fushën e shëndetësisë. A cilësohet i kaluar piku, besoj, në Zvicër, çfarë raportohet? Po, cilësohet se i kaluar, këtë kishte raportuar edhe Ministria e Shëndetësisë në Zvicër dhe për këtë arsye filloi edhe me rihapjen e disa masave të ndërmarrë, domethënë të kthimit në një normalitet në thojza spaku, sepse normalitet nuk dihet se kur do kthehet. Mirë po besohet që spaku për momentin kemi kaluar atë pikun. Shpresojmë që nuk do të ketë edhe një valë të dytë, sepse për atë po flitet edhe që mund të ketë një valë të dytë ndoshta. Megjithatë, ngjelet e përgjegjësia e çdo qytetari që mos të shkojmë tek një valë e dytë dhe me masat e ndërmarra dhe me disimin e qytetarëve tani më që gjithkush e ka parasysh rrezikun e mundshëm të këtij virusit, që edhe të stabilizohet edhe nëse lirohen pra disa gjëra. Në nisje të gjithë kësaj situate Përparim, të paktën në Shqipëri, por edhe në vende të tjera u ngjall debati i numrit dhe i raportit të testimeve. A ka qenë një njëjti debat edhe në Zvicër, pra niveli i duhur ose jo i testimeve? Tani, normalisht që kemi pas edhe këtu debate të ndryshme në lidhje me numrat ose testimet që po bëhen, edhe a janë të mjaftueshme këta testime apo jo. Unë besoj që Zvicra ka bërë jashtëzakonisht shumë testime, deri në 6.000 testime në ditë, për diku 20-30 ditë rresht. Ndoshta kishte mundur të bënte edhe më shumë, megjithatë në bazë të këtyre testimeve u tregu që kishte sukses me strategjinë e tyre. Përgjegjësia e institucioneve dhe besueshmëria nga njerëzit në institucione në qeveri është shumë e lartë në Zvicër. Duhet ta keni parasysh ndoshta për dallim me Shqipërinë. Prandaj dhe këto debate nuk e kishin atë intensitet të madh nëpër media apo në shoqërinë tek njerëzit, sepse i besonin
institucione shtetërore si Ministrisë së Shëndetësisë për shembull, dhe duke pas parasysh edhe tani suksesin pra pikërisht të kësaj strategjie, normalisht që kërkohet edhe rihapja e shoqërisë, pra rikthimit të një normaliteti. Çfarë ishte kjo pandemi në raport me sistemin shëndetësor zvicerian përparim? A ishte një goditje e fortë apo tregoi që kishte një sistem me themelet forta? Zvicra njihet si një vend me një siguri zakonisht të madhe edhe në aspektin shëndetësor, edhe kjo gjë u dëshmua edhe tani, pra pikërisht në këtë kohë krize, ne fatmirësisht mund thuhet që që sistemi shëndetësor nuk e arriti limitin e saj, pra kishte vazhdimisht rezerva apo kapacitete shtesë që të pranonte në rast nevoje pra pacientë edhe më shumë. Megjithatë normalisht që nuk mund t'i shpëtonte çdo kujt jetën, sepse virusi kishte edhe atë fuqinë e saj, mirë prapë mund thuhet që sistemi shëndetësor tregoi dhe cilësinë e vetë, tregoi edhe cilësinë e sistemit shëndetësor, tregoi cilësinë sistemit shtetëror, politik, organizativ të Zvicrës. Kështu që edhe kjo pra një dëshmi e suksesit. Përparim pak më herët ti na the që ka nisur një farë lehtësimi i masave të izolimit, po në fillim të pandemisë çfarë vendosën pra? Sa të forta, sa të ashpra ishin masat e izolimit në Zvicër? Masat erdhen gradualisht, edhe këtu hap pas hapi, fillimisht edhe në Zvicër normalisht si në çdo vend tjetër ishin të shokuar, nuk dinin se si të reagonin vetë njerëzit, pastaj veçëria filloi të ndalonte evenimentet, takimet apo tubimet e mëdha, fillimisht me mbi 1000 persona, pastaj e ulën numrin vazhdimisht derisa e ulën në 5 persona. Pak a shumë masa të ngjashme me vende tjera të Evropës. Derisa erdhe dhe ai lockdown, pra një lloj mbyllje e madhe. Emergjente, mbyllje e madhe pa pikërisht, që është parapadhe me ligj në Zvicër, që është votuar edhe prej qytetarëve të Zvicrës fatmirësisht para disa viteve, pikërisht për situata të tilla. Dhe u mbyll pothuajse gjithçka, restorante, domethënë gjithçka ku njerëzit mund të takoheshin, u mbyllën edhe parqet, vetëm gjërat që ishin hapur ishin normalisht vende pune, më thonë zyrat, vendet ku punohet pra, spaku, domethënë ato biznesa apo ato vende pune, kompani që kryen shërbime themelore, domethënë bankat, spitalet, e kështu me radhë, që kryen shërbime themelore dhe jo si për shembull restorantet, baret apo biznese tjera, këto gjithë u mbyllën. E qartë. Ndërkohë, në momentet që flasim, përparim, çfarë është e mundur të bëhet në Zvicër? Ka një plan rajonal, le të themi në Zyriu, ku ti ndodhesh dhe jeton dhe punon, ka një plan masash ndryshe, apo është një plan kombëtar izolimi dhe lehtësimi gjithashtu? Jo, ka fillu tani lehtësimi, sepse strategjia kishte sukses, po lehtësimi filloi normalisht për shkak edhe vetë situatës qytetarëve që ishin të mbyllur dhe nuk i pëlqente situata. Duhet theksohet ndoshta mbyllja nuk ishte në një aspektin e një burg shtëpia, ku ndoshta siç është në Shqipëri, ku njerëzit e kanë ndaluar me sa diun që dalin dhe jashtë. Këtu në Zvicër lëvizja e lirë në asnjë moment nuk ka qenë e cenuar apo e prekur nga qeveria. Një gjë që besoj që do ta provonte as vetë qeveria ndaj qytetarëve, sepse është diçka shumë e shenjtë për vetë qytetarët, sepse edhe janë të përgjegjshëm dhe arritën që në kohën e tyre të lirë, derisa nuk punonin një pjesë e madhe, sepse diku 30% të qytetarëve në Zvicër nuk punonin gjatë kësaj krize, nga që ishin të prekur me ato masa të ndërmarra. Nuk ishte ndalim të cenim të lëvizjes lirë, nuk ishin ndaluar të lëvizin lirë. Tani kanë rifillu me i hap disa dyqane, biznese, kanë fillu me i hap për shembull berberet, floktorët, nga 11 maj pritet që të fillojnë të rihapin edhe shkollat me një plan normalisht të adaptuar me këtë krizë, të adaptuar edhe në aspektin e 2 metrave distancë që duhet të ketë,
do thënë gjysmë dite, kështu gjysmë dite njëra pjesë e klasës, pastaj do të fillojnë edhe të rihapen edhe restorantet, edhe baret, edhe aty me rregulla, kuptohet. Domethënë nuk është rikthim në normalitet absolut, mirë po rihapje e bizneseve edhe për një arsye shumë të madhe, sepse një gjë që u pa dhe u dëshmu që tani është që përveç se është shkaktuar një dëm shëndetësor, dëmi ekonomik është shumë jashtëzakonisht i madh dhe është një dëm që nuk mund të riparohet për vitet e tëra dhe për të mbajtur në kufi këtë dëm, spaku tani po mundohet që të rihapet pra ekonomia, që ekonomia vetë të filloj pra të i marrë kam të veta, pra. Ti përmende në fund fjalës tënde, tani përmende ekonominë përparim, po çfarë ishte kjo pandemi për ekonominë në Zvicër? A ka një llogaritje paraprakisht? Po, ka, fatkeqësisht kjo pandemi është një dëm i madh për ekonominë. Zvicra njihet si vend jashtëzakonisht i fortë ekonomikisht, gjë që është, por nuk besoj që në krahasim me vende tjera ndoshta mund të përballet më mirë, por megjithatë është një problem jashtëzakonisht i madh, një dëm jashtëzakonisht i madh. Derisa para pandemisë kishim një papunësi deri të 2%, 2.1%, pritet që në përfundim të gjithë kësaj periudhe të ketë deri në 7% papunësi. 30% të gjithë punëtorëve aktualisht nuk punojnë. Këto janë vetëm dy shifra ku shihet impakti i madh i kësaj pandemie në aspektin ekonomik. Do të ketë më pak hyrje nga tatim paguesit, kuptohet me që bizneset vetë nuk funksionojnë, nuk po krijojnë të ardhurat e tyre që të financojnë pra investimet shtetërore. Është për Zvicrën një nga sfidat më të mëdha që nga lufta e dytë botërore në aspektin ekonomik. Normalisht fatmirësisht edhe Zvicra ka rezervat e veta, megjithatë nuk do ngeret pa dëmet e mëdha, pra edhe në aspektin e pritshmërive të rritjes apo të zhvillimit ekonomik, që para pandemisë kishte një pritshmëri që të zhvillohet ekonomia për 1.2%, tani parashikimet janë më pesimiste. Duke qenë se ti je i angazhuar në politikbërje, në hartimin e ligjeve përparim, nuk e di sa mund të përshtatet në realitetin zvicerian kjo që do të pyes, por duke qenë se në Shqipëri qeveria ka publikuar dhe ka ofruar 2 paketa financiare në ndihmë të kategorive të ndryshme, a do të ndodh në parim e njëjta gjë edhe në Zvicër, pra do të asistojë shteti atje qytetarin, biznesin, çfarë është duke u biseduar, çfarë është duke u bërë? Po, jo vetëm që do ta bëj, por ka vendosur shumë herët që ta bëj. Domethënë në momentin që Zvicra ka vendos për mbylljen e bizneseve, i ka ofruar edhe njëkohësisht edhe ndihmë, sepse derisa shteti po ndërhyn në ekonominë e lirë, atëherë edhe shteti, domethënë derisa shteti po jam pamundson bizneseve të zhvillimin e aktivitetit tyre, qartë. Po, atëherë edhe shteti është i detyruar që t'i ofrojë një ndihmë, një mundësi. Pra, i ka ofruar për pothuajse për gjithë në përshtim ndoshta të disa sektoreve ndihmë në formë qoftë të subvencioneve apo të marrjes përsipër të 80% të rrogave të punëtorëve të tyre, sepse derisa punëtorët nuk janë të punësuar, nuk janë në punë aty, ata duhet të marrin prapë rroga, aty i ka paguar për ata 30% që e përmenda, i ka paguar shteti për shembull 80% të rrogës. Pastaj i ka ofruar edhe kredi apo i ka ofruar bankave private në Zvicër një lloj garancioni për kredimarrje nga kompanitë ndryshme që tani kanë nevojë për kredi. Domethënë Zvicra këtë hap e ka bën bashkë në njërin anë e ka di që po i bën dam bizneseve, domethënë kur i ka mbyll dhe të njëjtën kohë dhe i ka ofruar ndihmë shumë herët, edhe për mua është absolutisht normale kjo, me që vetë shteti po e bllokon këtë gjë, atëherë edhe shteti vetë duhet të ndërhyjë. Cili mendohet ose cili është llogaritur deri më tani përparim si sektori më i goditur në Zvicër?
Normalisht sektori i gastronomisë, hotelerisë dhe turizmit janë si në çdo vend tjetër ka shumë të prekur. Megjithatë edhe nuk duhet harruar edhe këto sektore tjerë të eksportit, për shembull, ose të tregtisë në përgjithësi, sepse në Zvicër është e varur ekonomikisht nga tregtia. Çdo 50% të ardhurave zvicrane fitohen nga jashtë dhe aty për tani nuk ka shifra të sakta kuptohet, por edhe aty pritet që të ketë dëme të mëdha. Zhvillimi në përgjithësi është në rënje tani, nuk është se siç e thash edhe më herët, është pritet që të ketë zhvillim pozitiv. Tani po I futemi në recensioni dhe këtu nuk ngelet askush pa u prek. Ndërkohë në Zvicër ka një komunitet të konsiderueshëm shqiptarësh, për cilën Shqipëria dhe Kosova të dyja bashkë e shohin me krenari, të paktën pjesën e shqiptarëve të Zvicrës. Çfarë informacionesh ke përparim? Si janë ndodhur ata? Çfarë mund të themi në këtë situatë? Nuk besoj që dallohen shqiptarët, komuniteti shqiptar këtu me shoqërinë në përgjithësi në Zvicër, nga që janë edhe mirë të integruar. Nuk e di, nuk kam shifra që shqiptarët janë më shumë apo më pak të prekur në aspektin shëndetësor, as edhe në aspektin ekonomik, me që janë të integruar në çdo sektor, në çdo rreth në çdo biznes, kanë ndërmarrjet e veta që janë normalisht të prekur si çdo biznesmen tjetër, kanë fëmijë që shkojnë në shkollë, janë vetë punëtor e kështu me radhë. Kështu që shqiptarët normalisht si çdo qytetar tjetër edhe në Zvicër janë të prekur nga kjo. Sigurisht që edhe është një problem tjetër tani biseda e rihapjes së kufive që po afrohemi sezonës verore dhe shqiptarët si zakonisht që I bën pushimet e tyre në atë vej, pra në Kosovë, mas në Shqipëri, tani nuk janë të sigurt nëse mund t'i bëjnë këto pushime pikërisht aty apo duhet të qëndrojnë në Zvicër. Kjo ndoshta mund të dallohet nga të tjerët. Në fakt, hapja e kufive sot në daljet publike të Ministres Shëndetësisë dhe të Kryeministrit këtu në Tiranë shihet ende si diçka që duhet vi, pra nuk ka asgjë të vendosur ende, kufit mbeten të mbyllur, po ndërkohë komunikimi midis Zvicrës dhe kryesisht Kosovës apo edhe Shqipërisë mbetet edhe në terma financiare, apo jo, lidhjet familjare bëjnë të vetën, ashtu siç ka ndodhur gjatë gjithë këtyre viteve me dërgesa apo ndihma financiare. A mendon se kjo e ka zëruar gjithë kjo situatë, pra këtë pjesë komunikimi nëpërmjet monedhës, ndihmës financiare që shqiptarët e Zvicrës sjellin në Kosovë apo në Shqipëri? Edhe në Zvicër nuk dihet për një datë, domethënë nuk është caktuar një datë kur do rihapen kufijt. Ka një pasiguri të madhe. Aktualisht kufijt janë të mbyllur për të gjithë, përveç se në raste specifike, raste familjare urgjente, kështu siç dihet. Në aspektin pa pikërisht Zvicër Kosovë ose Zvicër në vendet shqiptare, ky aspekti financiar besoj që do jetë problem I madh. Tani ka komunikim edhe financiar, pra normalisht që familjet këtu po I mbështesin familjet e tyre, ka disa iniciativa private të fondacioneve të ndryshëm në Kosovë, Maqedoni, Shqipëri me stadion, ku po bëhen thirrje pra pikërisht në këtë fazë të ndihmojnë, megjithatë edhe vetë qytetarët apo shqiptarët në Zvicër për shembull janë vetë të prekur financiarisht. Domethënë tani gjithkush është pak më pasiv se sa siç ishte, por normalisht që do ndodhë një strategji për Kosovën, Shqipërinë apo vendet në përgjithësi në Ballkan, nëse edhe në këtë pushim veror diaspora shqiptare nuk arrin të I bëj pushimet e tyre atje, gjë që dihet që është një aspekt jashtëzakonisht I rëndësishëm në aspektin ekonomik, ky konsumim, se nuk është lloj investimi, po thjesht vetë konsumimi që është I rëndësishëm për ekonomitë edhe Shqipërisë, të turizmit, po edhe të Kosovës. Nëse nuk hapen kufijt, atëherë do shkaktohet edhe një problem tjetër. Besoj se kontakti I vetëm këtë vit, ashtu siç e përmendë pak në fund, do jetë nëpërmjet turizmit, apo jo, pra në momentin e hapjes kufive, bashkë njemi përpara disa viteve, jemi njohur dhe komunikuar
në samitin e parë të diasporës, mendon se diaspora kontaktin me Shqipërinë dhe Kosovën këtë moment pra po pret që të ketë nëpërmjet turizmit dhe pret hapjen e kufive, apo jo? Po, me që është një lidhje familjare, është një zakon i tyne pra, që t'i bëj pushimit atje, të vazhdoj komunikimin. Komunikimi ekziston tani për tani në mënyrë virtuale. Nuk besoj që do ketë për momentin gatishmëri të madhe nga diaspora në aspektin e investimeve të ndryshme, nga që vetë diaspora që jeton në përvendet e Evropës apo kudo janë të prekur. Është ndikuar ashtu si francezët, zvicerianët, italianët e tjerë. Gjithkush është i prekur në aspektin ekonomik dhe ka një pasiguri të madhe për vetë, biznesin e vet. Dhe është gjë normale që nuk do ketë prioritet ndoshta atë aspekt. Megjithatë nuk besoj që nuk do bëhet asgjë, por gjithçka varet nga zhvillimet qoftë edhe të epidemisë në aspektin e shëndetësisë shëndetësor, por edhe nga aspekti politik të rihapjes së kufive e kështu me radhë. Sigurisht që parësor është shëndeti, po ndërkohë unë dua të të pyes personalisht, ti je deputet në Zyrih, si ka qenë të ushtroje funksionin dhe detyrën tënde gjatë kësaj kohe? Si e keni bërë? Në fakt, kuvendi jonë dje kishte në mbrëm, domethënë, të mërkurën, si zakonisht ne kemi një javë takimet e kuvendit, seancën e kuvendit, dhe dje për herë të parë që nga mbyllja, që nga lockdowni kishim seancën e parë. Sepse në momentin që erdhi lockdown edhe seancat u anuluan për shkak të sigurisë në aspektin shëndetësor, kuptohet. Jo që kishim të ndaluar sepse kuvendeve apo demokracisë në përgjithësi nuk ju është ndaluar, as nuk mund të ndalohet funksionimi i vet, sepse në kantonet të ndryshme në Zvicër kishte edhe zgjedhje dhe votime të ndryshme. Normalisht brenda aty në rrethanave të mundshme në këtë aspektin shëndetësor. Brëme kishim seancën e parë në një sallë tjetër ku garantohesht edhe distanca 2 metra. Mbledhjet e komisioneve, mbledhjet mitinget të ndryshme që i kishim, i kemi aktualisht gjithë përmes videokonferencave, besoj siç po i bëjnë edhe të gjithë të tjerët. Duhet të mësojmë pra të punojmë ndryshe, sepse politika, sidomos në Zvicër, është sidomos politike drejt për drejt, debateve të drejt për drejt me njerëzit, si demokracie drejt për drejt vetë, dhe tani po bëhet demokracia virtuale. Normalisht që duhet ta mësojmë këtë, por është shumë me një rëndësi shumë të madhe edhe në aspektin demokratik, pra që politika apo demokracia, funksionimi i demokracisë të garantohet dhe të funksionojë edhe në një kohë krize. Zvicra është e njohur për referendumet e saj lokale dhe ti përmende që ka patur zgjedhje gjatë kësaj periudhe, është interesante të dim. Për çfarë çështjesh janë votuar? Votimet në fakt u anuluan, nga që nuk ishte një votim që nuk mund të anuloheshte, sepse në Zvicër ka 4 herë në vit votime të ndryshme në rrafshin nacional, kantonal dhe komunal. Dhe ato votime u anuluan për maj, sepse janë në maj, do mbashin në maj tani, dhe u anuluan dhe u shtyhen për në shtator. Kurse në një kanton, jo në kantonin tim për shembull, por në kantonin e Cangaren, kishte zgjedhje për kuvendin kantonal, pra kuvendin e kantonit. Kishte zgjedhje normale, u zgjedh tani s'ka 2-3 javë që zgjedh kuvendi i ri i kantonit, pra në brenda kësaj krize, pra. Praktikisht në pikun e epidemisë janë zhvilluar zgjedhje. Po, sepse nuk ishin si të udhës që pandemia, kjo krizë ta pamundsoj demokracinë. Një vlerë zakonisht e madhe. Përparim Avdili, unë të falenderoj shumë për përshkrimin që i bëre situatës aty ku ti ndodhesh në Zyrih, por jo vetëm dhe në Zvicër dhe gjithashtu për bashkombasit tanë që ndodhen atje shqiptarë dhe shqiptarët Kosovës. Falenderoj gjithashtu dhe ju uroj shëndet gjithëve dhe shikuesve tuaj.